Po normalisht luftat janë lloj-lloje. Ka luftë frontale edhe ka luftë speciale. Sot muslimanët sulmohen nga jo muslimanë me luftë speciale sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk mund me sulmu fizikisht se ai ka vdekur. Edhe është në vorin e tij sallallahu alaihi wasallam. Po edhe atëherë ka pas luftë speciale. Edhe mënyra më e përhapur tek arabët për të luftuar grupin ka qenë përdorimi i poezisë. Pasi që ata dalluan me poezi, kanë përdorur poezinë se si me e sulmua mushrik musliman Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe i thartë e tij. E këtë anë e mori përsipër me bombrojtjen edhe sulmin Hasan ibn Thabit radiallahu anhu, i cili të cilit i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam uhjuhum wa jibrilu ma'ak, sulmoj ata me poezitë tuaja, ta dish se me veti e ki Gjibrilin alaihi salam.